Derisa para drejtësisë nuk dalin kokat apo organizatorët e këtij sulmi terrorist, kjo është gjysëm drejtësi. Natyrisht, unë jam i kënaqur me vendimin e gjykatës, po jam edhe ma i kënaqur që të akuzuarve ja u kemi mundësu si sistem gjitha drejtat procedurale dhe në fund tash e kanë marrë dënimin çfarë familja Afrim Bunjakut edhe ka parashiku dhe vazhdojmë tutje, po prap, po e përsëris, duhet para drejtësisë të vihen edhe organizatorët e këtij sulmi terrorist. Është e vërtetë se janë të paarritshëm për drejtësinë, por këta të dyshuar do të jenë barrë për Republikën e Serbisë, ata kurrë nuk do të hynë në Bashkimin Evropian pa i gjyku ose pa ja dorëzu këta persona drejtësisë së Kosovës. Kështu që vazhdojmë tutje, është shumë keq që ata nuk janë gjyku, por edhe kjo është prapë ma mirë se asnjë lloj gjykimi, duhem me përsërit, familjes Afrim Bunjakut asnjë vendim nuk ja kthen Afrimin. Po sido qoftë kjo është një satisfaksion edhe për familjen, por edhe për gjithë neve, mbrojtësit, po edhe për popullin e Kosovës. Unë do ta shiqoj njëherë arsyetimin e gjykatës, dhe pasi ta lexoj arsyetimin e gjykatës, do të vendosi a do ta apeloj a jo. Në përgjithësi jam i kënaqur me vendimin për dy të parët, për tretin jam tash në fazën kur do ta analizoj këtë vendim gjykatës.